a lejohet për muslimanët të shkojnë në plazh për shërim. E kemi sharu shumë herë, muslimani si ndalohet rëra e plazhit, as uji i detit. Sikur se është, dhe dhët, i hapun për të gjithë, edhe muslimanët është halal me u gjyt në ujin e detit dhe me u mbulu për shemën në rërën e plazhit. Ajo që është problem për muslimanët fetarisht është lakurisia që ndodhë në ato plazhe. Dhe për këtë shka që i bëhet haram muslimanit me marë pjesë në ato plazhe ku ka njerëz që zhvishen lakuriç me kostumat dëbanjos, femrat, për shembull apo meshkujt. Mashkulli avretin e ti, pjesën obligative për të mbulu e ka qenë nga gjuri deri në mes. Dhe gruja e ka obligim të mbulon tërë trupin përveç fytyrës dhe duarve shuplakave të saja. Dhe kështu që kur shkojmë në plazh, aty grat zhvishen lakuriç veç me kostum banjoje. Dhe burrat zhvishen domethën vetëm pjesët intime i mbulojnë. Dhe për këtë shkaqje të zbulimit të avretit apo të zhveshjes deri në këtë nivel i ndalohet muslimanit me shku në plazh. Ama e gjen një vend ku s'ka burra, ku s'ka gra, vetëm ai, një vend domethën ansor apo shkon në një vend ku plazhat janë ndame, veç për femrat, veç për meshkujt dhe ka një rregull të kostumeve për natë të caktuara sipas rregullave islame s'prish punë. Ama në këto plazhe tona ku frekventojnë shumica njerëzve janë haram për shkak lakurisë së madhe, për shkak alkoolit, për shkak zinas, për shkak muzikës, për shkak shumë të qijave që grumbullohen në te Zoti na rujt dhe mund të sjellin dënimin e Allahut mbi ne, Zoti na ndihmoft dhe na rujt nga çdo e keqe.